Një grup arbëreshës të Italisë manifestoi sot pasdite nëpër rrugët qendrore të qytetit të Shkodrës me kostumet vallet dhe këngët e tyre tradicionale, duke dëshmuar rrënjët dhe identitetin e tyre kombëtar. Manifestimi synon të tërheq mbështetjen e Shqipërisë për kërkesën që arbëreshët i kanë bërë UNESCO-s që të njihen si pasuri e kulturës botërore. Korrespondenti Plum Sulo përgatiti kronikën. Të shpërngulur rreth 600 vite më parë nga Dhëmëm, arbëreshët e Italisë janë rikthyer në Shqipëri për të manifestuar sot në qendrën historike të qytetit të Shkodrës se kanë ditur të ruajnë gjuhën, traditat dhe trashëgimin kulturore me veshjet valle dhe këngët e tyre arbëreshe. U jam Noe Andreano, krijetari të Kazalveçit Puglia, Foggia. Ne jemi shumë kundendu sot të ishin ma juvra, se ma shumë are erdim një këtu, të njofmi u lezrën të jonë. Edhe sot në arbëreshët e Italisë po flasim fëmijës, e që është e para gjë që do bëjmë sa të majmë kulturën edhe traditat tona. Pra në shikoni, veshjet i kemi këta janë të shekullit 18, kështu akoma sot i veshime as në baradat, as në çështjet fetare apo ata folkloristike. Ne jemi kakatundi San Marzano di San Giuseppe, Taranto. Shumë bukur. Shumë bukur vaze e djalë. Ne jemi zëmbra, jetë zëmbra e gjaku këtu, ndër ne. Pjesë e manifestimit sotme u bën edhe qytetarë të shumë të Shkodrës, si dhe grupe folklorike nga shqiptarët e Malizi dhe trevat e tjera shqiptare. Një festim shumë të madh me veshje tradicionale, gëcime, valle, pra një festë e madhe ku arbëreshët thon vellin e tyre. Pra është bukur kur një popull, një kulturë u ka ruajt traditën për 550 vjet dhe ne kemi pritur me shumë dëshirë, jemi bashku, jemi veshja ata, kemi dënë me bodi sa valle, do të festojmë edhe në kalate ndryshme të Shkodrës edhe të rrethave të tjera. Sot kemi arë në Shkodër që t'ju bashkangjitemi këti grupit arbëresh të cilët për këtë rast kanë ardhe inkas nga Italia dhe në mënyrë që të gjithë së bashku t'i zbukurojmë rrugët e Shkodrës me veshjet tona tradicionale. Në ruajtjen e identitetit kombëtar, arbëreshët janë një dëshmi e gjallë për kulturën europiane dhe më gjërë. Si komunitet që i përket kulturës kombëtare shqiptare, arbëreshët po bëjnë përpjekje për të njohur nga UNESCO si një vlerë jo materiale e kulturës botërore dhe për këtë po kërkojnë edhe mbështetjen e Shqipërisë më. Për zërin e Amerikës nga Shkodra, Plum Sulo.